Pritëm bashkë për ty Pse ti më I më ike E më len vetëmi Jetën më shkatrove Si spate e më shirë Ike ti palam të mi Vajton se më rëjime Vajton bashkë për ty Pse ti më I më ike E më len vetëmi Jetën më shkatrove Si spate e më shirë Ike ti palam të mi Shtë gjatë kur I vetëmi Zemra ime jo smunet pa ty Vetë më falet tia të shuri Pash pa ti në zi Jeta shtë gjatë kur I vetëmi Zemra ime vuam me shpëty Vetë më falet tia të shuri Pash pa ti në zi Për ty, se ti moj më ike E më lenë vetëmi Jetën më shkatrove Si spate më shirë Ike ti palam të mi Vajton se më rajime Vajton më shpër ty Se ti moj më ike E më lenë vetëmi Jetën më shkatrove Si spate më shirë Ike ti palam të mi Shtë gjatë kur I vetëmi Zemra ime jo smunët për ty Vetë më falet tia të shuri Pash pa ti në zi Jeta shtë gjatë kur I vetëmi Zemra ime jo smunët për ty Vetë më falet tia të shuri Pash pa ti në zi Mirë më dhe mirë se erdhe dhe në këtë javën, këtë emision Kosovë Show në emër të atyre që mbajnë këtë emision, Cima Construction si kompania me madhe në Republikën e Kosovës për ndërtimit të larta në Prishtinë, Fush Kosovë, Ferizaj, Soharek dhe në mbarë Kosovën, tashmë Cima Construction është emër që njifet anë në këndë Republikës Simpatike Kosovës. Pijen zyrtare tash e 6 vite Golden Eagle dhe Relax e prodhuar në Soharekën tonë të dashur, pija me shitur në botë made in Kosova, që nga çdo shitje ndon një fond caktuar për njerëzit që kanë nevojë. Lagja me emin Kosovë, Artana Green Park, në Artani, lagje me katërstinët, shtëpijat kanë fillu me u punu dhe me u shit. Ata që dëshojnë me jetu në një ambient, si që është Artana tash edhin këtë Kosova, drejtonu tek Artana Green Park në Artan, pra për një shtëpi të endrave të juaja. Arjoni kompanija është kompanija me modhe në Kosovë që ndërton në Mitrovic dhe në Vushtri, Dhe tash, në këtë moment ka ardhë edhe në Prishtinë, po ndërton një qytet të re, të quajtur Prishtina e re, pra është gjigandi madhë Arjoni Kompani. E kemi lagjën Allegro 1 dhe 2, në Arton lagja VIP e një orë tashme në Mbarë Kosovën që shtëpit gati janë në përfundim të shqitjes. Ata që kanë interes me tu në lagjën e një orë, si lagjë artistau, le drejtohen të kë Allegro 1 dhe 2 të kë Labinot Regja, pra që ju orienton mëse miri për shtëpi dhe tipet e shtëpive që jënë në Allegro 1 dhe 2. Ajë që po ndërtonë rrokaqin me të lartë në Prishtinë, quhet Arditi Group dhe në qendër Prishtinës, ndërtesa më e lartë në Kosovë po punohet nga Arditi Group. Ata që dëshojnë me jetu në qendër Prishtinës, në zemër të Prishtinës, Arditi Group ja dhe zgjidhë këtë problem. E kam një mysafir special personë që na vjen nga Gjermania, në Shqipërinë nën, nga Shqipëria nën, në Prishtinën e ti të dashur, që I ka mungu edhe Shqipëria, edhe Kosova, por që më në fund tash është në Kosovë, sa ndër në Prishtinë, një sportist, një boksier profesionist, që po e banë krenarë në barë Shqiptarinë, Roberto Bakaj. Si e, Roberto? Si e? Mirë se ke ardhë. Mirë se gjeta. Falem dhe e shumë që sa ndër i e këtu, si po ndër i e shpishtinë? Për zotën si në shpitë të
Pak ftoft. Në drejtën, pak ftoft asht, po ina mësu në ftoft, se edhe në Gjermani ftoft asht, edhe kështë që s'na nuk na bën shumë vështirje. Edhe në si ka që kena orë në vend tonë, edhe po mushta me pozitivitet. Mirë se ke orë. Ullup, ato një pije shqiptare, një Golden Eagle, sigurisht e dënë, si është me shifon, energji full, një pije që... Pa shumë e mirë, pa tjetër, pa tjetër. Qile me dënë, a bëdonë relax, a bëdonë energji? Në jetë parë po du me përdori këtë relaxin. Po kjo me pagesë, kjo pa pagesë, për shtë atë thash. A. Ma mire ki pa pagesë, jo. Ska problem. Relax, relax, relax. Nuk ka problem, mollë që nga, a i donë mollat. Po si pik të vitaminat. Mollat? Pa dhe mollat i donë, pëse jo. Pjeshk? Ka pjeshk, edhe pjeshk ka kjo, dhe më donë mollë dhe pjeshk langë. Roberto, ullë, ullë mi vlogë. Mirë se kjo arë në Kosovë. E, mirë se gjeta. Eshtë lecimet pasë në mesin tonë. Për shikusit tonë të kemi me të bërë se kemi pasë shumë kërkesa me të ftu më herët, por gjenda jo të sportive ka qenë shumë e ngarkuar dhe nësë këna pasë mundësi, po që më mirë vonë se kur, jena më praktë festave. Më mirë vonë se kur edhe pa mundësia jam, ka rrëth 5 vjetë që s'ka marrë dhe... 5 vjetë? Në vend lindje, kështë që... Ha? Kur erdha... Qa kishë ndryshu, të regom, qa kishë ndryshu? Si po duket Shqipëria edhe Kosovo mas 5 viteve? Me thonë drejtën, më mirë se kam lonë. Më e mirë, shumë më mirë. A ka mungu 5 vite mos marrë? Në malë që më ka mungu, më ka kjo e të zemra, po kam pas problem shkaku i letrave, shkaku i disa probleme që kam pas në Gjermani, si gjdo e migrant, edhe s'kam mujtë marrë për para, edhe tash besoj që ashtë dhe momenti i duhur që kam marrë. Per opinioni në gjëllën për të ishë të tajnë vlazit, bakaj që boksoj në boksin profesionist, sa vlazin e një Roberto Juqe? Imi tre vlezër. Të tret boksoni? Po, të tret boksoj. Ta është rrëth 4-5 mujsh këna marrë dhe vlajnë tonë të vogël. Ela i bokson? Ela i ka njësh boksin bashkë me ne, po vlaj jem, Amaril Dubaka, ela i bokson me mua. Ando me herë me u rej ju në shpi kështu, me boksu kështu në shpi? Jo, në shpi nuk boksojmë, por në palestër shparing bojmë me vlajnë tonë Amaril Dubaka në gjithë mojë. Qili është me rezikshëm për vlajzërë? Ta është gjithë kush është i rrezikshëm për vjetën e vetë, gjithë kush në stilin e vetë, brava për kur him në të erujnë vetën, normal që erujnë një një tjetë, si mi vlezër, por... Adhrimet vlau me godit fort, o është dhrim? Ja, me thonë drejtën, edhe kur e shof dhajnë të në tu, në është ma shumë përshemë në mlimit vlaj, sa mlimit vetë. Vetë, ja. Edhe është me të vërtet kjo gjonë. Në traditë qiptare kjo, vlajnë për vlajnë. Bro, s'kur e shof vjetëm duke si s'po mlem. Kur e shof vlajnë për më shamë. Dhe më dy fish. Fa, dy fish. Këzuar, mirë se kjo ardhë. Këzuar e mirë se gjithë. Dhe shklasimet pose, por në bërë një krenorën me punë në juj, me boksin profesionist që po e ushtërin në Gjermani, tre vlazën shqiptare që po korin sukses në arinë ndërkomtare në boks konkretisht. Sonte kam Roberto këtu, kësha pas e pi pasat të dy tjertë, por mjafton dhe stanjoni, sonte më ndeje dhe të tretë më arna herë. Nështë të vjen dita që të vinë të tre bashkë. Mirë, të rëgjone Roberto kështu të këthemi në fillim kështu të karierës. Kush jeni ju, ku keni jetu, pëse keni vendos me shku në Gjermani, pe cilit ven vini në Shqipëri? Më thonë drejtë, po duhet një gjeneze juja kështu, e familjes juja. Na vim nga një fshat i Lezhës, quhet me emrin Baldra i Lezhës. Aty kemi jetu. Edhe aty jetojnë familja jenë akoma. Normal me kena jetu dikur me bujtësi, me baktije, me gjana. Normal si qdo dhe fshatare. Edhe dikur si kena pasë edhe ekonomin e mirë. Edhe kemi vujtë edhe nasë si qdo shqiptarë si ka vujtë. Shumitë e shqiptarëve. Nësë 90% shqiptarëve kanë vujtë. Ashtë të vërtet. Edhe po vujtë ja të banë matë fortë. Si vendosë me shku në Gjermani? Kush iku i pari në Gjermani? Kush e la Shqipëri në pari? Pse vendosë? Kush ka ishte synimi juj? Dhe ndrejnë edhe amatik menja, ma ka shkur se kam menu në herë, si kam ikë në Gjermani. Nuk ashtë të thonë se kam posë andër, kam thonë në herë du më shku në Gjermani. Kur? Edhe një herë isha të folë me një shok, edhe më thabë, se s'pu ikë në Gjermani? I thashon, s'kam asë njëri që më prejtë atje. Nuk kam asin njëri që më prajtë atje, se kisha ikë edhe vetë, pëse jo, se këto bëllë përvujmë edhe s'pëqesim gjohë në dritë, përpunujmë për s'pëqesim gjohë në dritë. Edhe, si përfonim, nesmen kam bënë pashaportën, se asë pashaportë s'kisha. Pashaportë shqiptare? Po, bënë a pashaportën, më kanë 18 vjetë që më kanë. Edhe, si kisha ikë kur e shtetit, edhe ishte i raparë. Edhe bënë a pashaportën, bile kam bënë direkt për 2 ditë. E kam bënë a pashaportën. Edhe kam ikë direkt njësën, kam prej biletën, kam ikë një tali, kam nëjtë motra e me dy ditë.
edhe nga Italia, kena shku direkt, kena marrë e trenin, e kështu kena shku në München, në Bayern, në Gjermani, edhe aty na shpërdove në për azile, si s'kisha kur kam. Dhe më thonë, ti kishan, ke shku si azilan, Gjermani? Po, kam shku si azilan, bravo. Kam shku si azilan, si s'kisha kur kam, që pre. A ke shku në Gjermani, a ke morë rrugën për me shku në Evropë për shkak të boksit, a për shkak të kushteve ekonomike? E kam pas, e kisha dhe boksin si nëndër, po nuk e kam menu, me thonë drejtën, si po arri, si po vazhdoj, si kisha menim veç me punu edhe menimu edhe familjen, edhe rrë po arri ishe se kisha një vend ku me flejt, edhe me menu ku me gjejt në i punë me punu, me thonë drejtën. Edhe, si përfonim, shkove ma të nazil, edhe një dy ditë majtën atë në München, edhe mra për më qove një 7 orë largë. Largë në Mënqene, me qove në qytetin e Dortmundet. Edhe na qove ndo azile, po ishte dhe azile veç me Arab, me Afrikan isha. Kena flejt dhe në 10 vetë një lom vogël, shumë lom e vogël. Kena dhe në 3-4 vetë të hetë si për shtrit në atë bashkë. Vujtja madhe. Roberto, qka kujton për femiris? Këthej më dhe njëherë më rapa në lejë, më shtatë. Qa kujtën për femërisë? Fa femërije ke pasë? Në thonë dhe rekom pasë... Ondra. Ondra të mija në kanë gjithë mund, më loja, si gjithë njëri ka ondra, po përveshë si dikush i ka matë furta, dikush... Unë i kam pasë ondrat, po kam pasë ondra që kam doshtë mi... Mi arritë, mi... Si zbalë, me bëmë edhe në shpijetën që mi arritë, i ditë. Se edhe unë kam vujtë, se dikur në isha në shkollë edhe... Se me e thonë, se s'ka asë problem, se ashtë e vërtet, këtë qënë, edhe dikur kam rrujt baktit, kam rrujt lopët, kam rrujt në Shqipëri. Normale. Edhe se qëj për tërpë farë, kështu nga kënë njët a jonë, edhe nëjna kënë 6 vetë familjarës, ka mujtë me nga mojtë baba, jonë me një rrugë gjithme. Shtë e vërtet. Edhe ashtë të nga me punu, kam punu qysh moshën 5 vjetë, kam punu me baktit, se kam pas mundësi, qysh moshën 5 vjetë. Dhe i sa kam ikë, dhe i ditën e funit se kam ikë për Gjermani, kam punu sa kam pasë forës. Ikë në Gjermani si azilant, fillimisht, në Gjermani. Si azilant. Qëfa punë ki bon atë ko? Pastaj si azilant. Me thonë drejtën si azilant, kam punu, ka pasë plasë që mund kemë punu, dhe i... Jo si kam punu shumë, po kam punu në disa e kam punu e... Se kur i azilat nuk i atë drejtë punë, sigurisht punë në kështu... Kam punu përshanë normal në jetë zezën, kam punu në ndërtime në kështu... Edhe mra po njofta një trajnjerë shumë fort, edhe po më thotë, po duke shumë mirë, pëse si a njës bokset, edhe këtu në Gjermani, po të toshë s'kam mundësi... Financiarës... Nuk kam mundësi, duhet lek me pagu qdo muaj, duhet... Bravo, duhet me pagu palestare, duhet me pagu trajnira, gjana, kupta. Edhe unë kisha edhe me punu, se ta shkur të punësh, nuk mundësh edhe me konë stërvitje. Se duhet mu stërvit 5-6 orë në ditë për me arrit diçka. Se ndryshe nuk arritësh, se stërvitësh një orë. Sigurisht. Bravo. Edhe si përfunim, mora edhe vlajnë tem këtu në Gjermani, edhe e venuësëm që nuk do punoj ma. Dori me lanë punë. E venuësëm nuk do punojmë... Nuk e kështu buksit, sportit. E venuësëm, o do t'alojmë krejtë Gjermanë, o do ikum prej Gjermanie, o do arrim vesh me buks. Se e kuptovem se nuk ja arrim me punë, e jam munu me punu sigurim, i kom bo gjitha punë, jam munu me i bo, dhe kam po vetën se nuk e gjenj vetën. Andra nuk e post, bravo, anë e kisha... Qëlimin... Kur isha të punu, shkosha një dhëm tjetër, bësha buks, kur isha të bësha buks, kur nuk më shifshin shefat, përshamu shefat atë. Edhe, e kam po edhe vetën të eme se, ta në thoshin përna për me bëha lekë, se nuk jeta rritë gjanë buks. Nuk jeta rritë gjanë buks, po në zemra e me thotë të du veç buks. Nuk duen, nuk shikosha veç ku me po një këndështarë në i thes, me gjithë grushta. Pse me ndonë që shqiptarë, a me ndonë që shqiptarë të janë sukses që më buks? Në më thonë kemi e me shumë të majtë buksit na, tu fillu për Ilonit, prej Haqjis, Juve, të Arvlazret, Baka, e shumë dhe të jirë që nga kanë bëhë krenarë. Nga kanë bëhë krenarë, edhe do vazhdojmë, i shodhë të avojmë kur në shqiptarës gjithmonë krenarë, brez mas brezit, që na jemi popull krenarë. Jemi popull që kemë që më rejti që. Po,
Roberto, tash jenë boksin profesionist. Tash jenë boksin profesionist. Boksin profesionist, pa. Qka të me thonë për ty boksin profesionist? Boksin profesionist do me thonë që është një rrugë shumë e vështirë. Ama shumë e vështirë. Janë kundërshtohet normal shumë të fortë, shumë përgatitur. Edhe lyp. Boksi profesionist lyp shumë punë. Lyp 5-6 orë në ditë stërvitje. 5-6 orë efektive në ditë. Po, sidomos 6 javë para ndeshjes. Duhet stërvitesh, duhet të jap shpirtin. Edhe janë ato shparingë se me të vërtetë neve na shohim për shembull 12 runde, 8 runde, 6 runde tu ndesh. Po na kemi ndeshje çdo ditë. Se na bëjmë shparing, neve na vinë fytyra që na nuk i kena pa kur në herë njët, mund të ketë 100 neshë ajë. Edhe vjen me banë me një shparing 7 runde, 8 runde, edhe duhet me bërë boks të manë sikur është neshë. Sikur jenë në kështu ndeshje për titullë. Prandaj, edhe kur jam të ndeshje, unë se marë shumë, e kam si përgjësim vjetën, po unë s'kam frikë farë, më duke të si me thonë, është një stërvitja jam, ja. Do me thonë edhe kur boksaj të manë kështu? Bra, edhe kur boksaj, sepse unë jam su, jam të rrafë për ditë, jerë si është mui, një muje gjysë për andeshës, në dhe shparing bëjmë. Shumë shpesh. Zdo ditë ju bëni... Bëjmë shparing. Ushtrime. 3-4 herë një javë. Bëjmë shparing të rrafë fuqishëm sa mushet veni me gjak. A veni me gjak. A jeni me vlaun në një kategori të dytë apo... Jo, jemi me vlajnë. Vlajnë jam ndeshët në peshen 81 kg. Edhe unë ndeshëm në peshen 91 kg. Por... Nga një herë ndeshëm edhe në peshat matrana, shkaj dhe 100 kg, se mune me në shu peshë. Si kjo është motivi kur futesh në ringë, përveç fitores që është motivi, si kur është i malë, që ka të shkonë nërmenë? A ki ko me mënduat, a ki ndaj sekundë ko për nëj mendim kështu? Mënoj, ja kam vunë si obligim edhe vjetës, edhe mënoj që ku jam kenë edhe ku jam edhe duhet me vazhdu me hecë, sa ma pare që mos më këthuj ma ku jam kenë. Edhe se kjo bukë si ta shjesi për edhe mund t'ullesh edhe po është. Dvynë bistem një goditje. Bravo, edhe mund t'ullesh me kenë sa ma i dhe menshëm edhe nuk e nënvletësaj as një kundështar. Nuk ka problem, ashtë i shnusht, ashtë i dobë, nuk ka asiloj problemi. Përdej sa ashtë ajë buksir profesionist, ajë bjenë që ajë s'ka hi këtë buksir profesionist, si me kenë du ishte kenë baba jem aty të buksu. Edhe, shu që e marrë seriosisht, si më kërë me kena i kampion bota, dhe se nështë asashtë kampion bota. Mirë, ekipi juj i trajnerëve, për i kujtë përbohat? A janë shqiptarë, a janë gjermanë? Jo, i kemi trajnerët, i kemi turqë edhe gjermanë, si kemi disa trajnera. Turqë edhe gjermanë, mirë. Cili është bokseri maj mirë për ty që po flasë shtu në boksin profesionist? Shqiptari huj, po, nuk ka lidhje kush do qohë, ta i betëm bokser profesionist. Për mu, për thëmë shqiptarë. Po. Për mu, bukshiri mëj mi shqiptarë, dhe jo me thonë që mund t'akim njëri i temi, po ashtë Maril dhe Bakë. Ashtë vlajën, ashtë mëj mirë, edhe për t'a garantoj unë 100% që ashtë mëj mirë. Pse me ndonë që ashtë mëj mirë, jaj? Ashtë mëj mirë, ashtë mëj forti, ashtë ma luftarak, ma i shpeti, ma bukser me zemër. Një mund të kjerën shumë si kajnë follow-a, nështë ta mund të kjerën 100 milion follow-a. Ata nuk kanë morej në ringë. Bravo, po unë të garantoj që Amarildo është me i forti. Amarildo. Po thamë për këto, kurse për legendën, luan në kasni që nuk kam mësi fjallë me thonë se është legendë, nuk mundë me folë respekt për ta. Bravo. Mirë, që ka duhet me pasë në ringë një bokser profesionist përveç fuqisë? Fuqin dhjet, arma kryesore. Zgjuarësia, kja është refleksi, shikimi. Këta janë gjonat ma kryesore, edhe forësa normal, forësën du t'a përgaditish, edhe du t'a kesh pak edhe në genë, si e thujem në shqiptarët. Se në që si nuk e kejnë genë stërvitë sa dush, se nuk vjenë forësa. Roberto, kur e pësën në goditje tronë fortë kështu, që ka të kujtonë të ta sekunda? A ki ko për... Më thënë drejtën, më kam hangër dhe grushta, se më kam bëha rrëth 70 ndeshjen e boksin amator. 70 ndeshjen. Unë kam hangër ashtu grushta, sa nuk e shifshe kundështorin, kundështori ishte këto, edhe... A dilshin 6. Bravo, më duke të kundështori me... Si pasur e thyme. Më duke të kundështori me 6 kryta. Po, menosha, me vjenë, dhësha, e... Duhet me shu durë dhe duhet me vazhdu, nuk banë mu dërzu. Nuk banë mu dërzu. A shkon mendja mu dërzu në herën në ringë? Kur pësonaj kështu të fuqishtë? Ma të thonë drejtën, nështë ta më shkën me një, se thamë, e, duhet me rrujt vjetën si qenë nga i fort. Edhe duhet me pasë ma shumë kujdes,
po jo mu dërzu kur mbohet, unë jam zemër loan, edhe kam zemër luftar, nuk bëhet fjalë mu dërzu, me ditë si des, ma mirë des aty në ring, si dërzohëm, ja. Do më thonë dërzimin nuk është... Ja, dërzimin, ja, ma mirë des, nuk dërzohëm. Nuk dërzohëm? Ja, ja, pare, kush dhe tjeta i buksjerëf? Me humë, në të humë, që ka humë në gjdoj legend, buhet e buksit, por nuk dërzohëm. Nuk dërzohësht? Ja, se përdej se i kam hi asaj rrugë, i kam hi për mësë mu dërzu. A ka mundësi me ndohë nëherë që mundesh me vëllaun tamë, për shabu? Jini të dytë një kategori, që të bjenë mundesh? Që, nuk jemi. Ha? Nuk jemi, unë jam kategori tjetë. Bjenë kategoria, mundët djali me shku 90 kg, ti jetë në leqë, ose ti me zbrit pa në kilogram? Ja, po ta thamë drejtë, si me vlajnë tem nuk nëllë aja gjonë, kur me vlajnë tonë butën, edhe me nëllë me vlajnë tem, ja lonë fiturin, vlajnë tem me fitu, bravo. Munën veç me bënë këtë ishtu, edhe munën me thonë jo, brava durën, por edhe me një shqiptarë, s'kisha munë e shkur, ja, pra si lekë butës, nuk isha munë e shkur, si pse tash, timna me flamurin në këqëzi, dy shqiptarë të rrami një tjetër, nuk banë, nuk banë, me të fanë drejtë. Bile mumë kjo zama ku i shëfë dy shqiptarë të uvrami një një tjetërin, që thamë si munën dy shqiptarë me vrani një një tjetërin, kur ato janë nga një tokë shqiptarë, e si e vrasin një një tjetër, e jo ma me hiu në rengin tonë botën me kurit, flamurin kushëzi në mes botës, kështë se bajat gëtë në kërë njërë. A ka në moment kur dëdhimet Me thonë drejten, mund të kitë nëjë këndeshtarë që mund të kemë rafë fërqishën, edhe për shemë dhe humte, edhe vitë edhe më puthë të masneshën, edhe më thotë e bravo të qofë, si qenë këshumë i përgaditën, se kisha besu këtë gjo. Dhe me thonë, ajo është... Bravo, edhe atë të në masit dhime. Unë për momentin, aty në urej këndeshtarë. Aty nuk dhime, dhe më thonë. Du të avrasë për shqipë, du me e po adegu. Aty nuk dhime, dhe më kishë. Aty aja është sikur me më pabonë disha në familje. Aty është aji, për mua është i dhekon. Si që kishtë të dhe në belë shkon të përgatit? Aty du me e mytë, dhe. Para njesh, kur ta di, unë si ka mu njesh me filan buksir, aji për mua është dhe shku me e zonë, me e mytë, dhe. A ka ndohë maherë, para ndeshës ose mas ndeshës me pas në e problem që u përqilë për ringut. E ki rafë në ring, për shambull, e ki pa në qytet mas dujave, ka pas në i kështu në i... Me thonë drejta nuk ka... Në qytet jash, është nuk këna pas ku mu bashku që ato vine për shtetet tjera. Po për shemëll, herë aty, kur përqilët për ringut, s'ka shansë me fojtë që janë shqibët, ku që zhja aty se... As policia e budigatët aty nuk në minojnë. Apo ki përkloj e shqiptarëve? Me thonë drejta... Shqiptarët në kanë përkrahë me zemër, qyshën fillimit të nësi kena vazhdu. Edhe pse ndështë asë kena pas në i përkrahë nga shtetet, nga shteti shqiptarë, nga, si me thonë, mediat e gjanë, asë kena pas në shtë anë i përkrahë jetë madhe. Por, shqiptarët në kanë përkrahë gjithë mundë. Ku do që ndeshëm i na, bile edhe ku bëhen e organizime për ndeshë, gjithë thujnë du të marëm, du të mund ndeshë vlezit bëhej për mu mushër inget që ku ndeshëmi unë edhe vlajem si në neshëna gjithë mërë në bashkë, nuk neshëna kur veç e veç, gjithë mërë në bashkë, në? Edhe rri stadiumet janë plët me shqiptarë, që ja ha zemë gjithë shqiptarëve ku të qëndohëve. Atë ndikon për kraja vlavë, kër e ki jashtë të ingut? Atë ndikon për kraja vlavë, të kështu pëse që kështë edhe në forse edhe në motive? Normal që... Por shemë jemi të dy buksira, gjithë gjanë kur t'ja japim një tjetër, si si mu mërojt, që me bëne i gabim, mëse banë ma, ja thamë si pse unë e di, si e kam përvoj, por shemë më tha një njëri thjesht, nuk e një gjej, se a i nuk din gjanë. Por shemë më vlahem normal që nga buksirë profesionet. Sigurisht, e din që... Bravo, dhe a i e di si nuk ma dërnë kërkush mirën ma shumë që a i. Po, sigurisht. Bravo, edhe pra ndaj. Roberto, po më lejk Në bukshën e profesionistë kam... Nuk është dhe që e 5-6 nëse nga bëjë. Bravo, i kam fitu të gjitha me KU në rundin e parë. Të gjitha në rundin e parë? Bravo, të gjitha i kam... Se këtë që pak ma gjatë, për shamu, si ku legjenda bukshët, ta i sërësht ma medalit që i bukshën dhe për shikusit, për publikon, për... Për shumë me thonë drejten, me thonë drejten që i fudu e lonë me me bo sa ma shumë runde, për me bo pak ma shumë i knatë Shqipët, sa ma shumë. Por, që di nga guditit e mija, nuk e di se për shumë shpejt për dërzohë. Me cilën e ki ma patale kështu? Me të fanë drejten, djathën nga Sipër, e kam shumë të rëzikshme, po gjitha, e kumë të edhe të majtë, nuk shumë s'ka nëjë problem. Nuk ka problem. Po djathën e kam vdekje për urse. E djathën është e frikshme? Kur ta di se e kam rokt njënin të aman me djathën... Që ta kënojsh dorën që thëjmë nga kështu? E di se...
Ai nuk kre... Po i rrasht aman në ftyre e di se 90% e fitova ndeshën. Ai e provoku na herë për na kundërshtali me fjalë kështu gjatë ringut. Po, ka kundërshtali provokon në ring. Çka ndodh në ring? Çka ndodh për mëson në ring? Do ta thotë ashtu do të mëson. Do ta shaj gojën, thonë do ta thaj unën, do ta shaj synën. Do të thonë kështu si provokim. Kemu penu pse ke ardhe ke hinërin. Ke hinërin. Normal se janë provokime ato gjëra. Që me ta thypa kështu atë motivin dhe moralin e sportistit. A ndikon herë fjalë të kundërshtarit te ti? Fare, vetëm je porrëti apo më të mos në fushi më të fushi më të mos. Unë gjall krem. Mirë, ta shtrëgona nëse nuk gaboj me 27 nëntorë ke pas ndeshjen e fundit në boksin profesionist në këtë vit, më thonë për 28 nëntorë gati i ka rënë profesionist në Damurit që ke boksu me një serb të Bosnës. Edhe më thonë është hera parë që ti bokson me serb. Në boksin e profesionist është ndeshja e parë, por në boksin amator komban edhe me ndeshje me serb, që jetojnë aty në Gjermani, po i kanë fituar gjitha me KO. Edhe këtë ndeshje me serb nuk e di se po i fitoj gjitha me KO, si po shpejt po dërzohen pra neve shqiptarëve. Kjo ndeshja fundit që ishte kjo s'ka zgjat shumë. Ishte fatale, ishte. Rreth 15 sekonda. A kishtë në armë vetja box? Jo, veç grusha, po me thonë drejten e pa da venusit pakten 4-5 runde të ndesh, na. Por... Që farë ndjeni është morej me një serbë në ring, tash? Qka shë aty? Aty nuk menej unë as i sen, as përfitimet, as gjonat, aty të tishtë menej se dhe të baj kam përgjësit malë, dhe të baj kombin shqiptar ku dhe që ndodhën Shqipët, anë mba në botës dhe të baj krenar, se normal, ashtë s'ka gjamat keqe si me humë me një serbë, nuk do ja falja vetës kur. Për anë e jap shpirtin që aty kam urrejti matë madhe, së mund të humë i farë. Dhe me thonë, kërë e kini serbë për balë në ringë, ajo është ma shumë si sport për ty? Ashtë ma shumë si sport, normal, ashtë si me thonë, që unë e quj si familjarë, si problem familjarë. Komtarë, diska si. Bravo, komtarë. E ki shumë personale, më ndej. Shumë e vërtet, shumë. A është e vërtet që stafi ju edhe ti edhe vlavi vetë jeni keni bo kërkesë edhe jeni tu përgatit për një mes të boksit profesionist me djalin në kriminali serb Arkan? Shumë e vërtet, është. Do të thoni, keni bo ftesë ju, djalit të Arkanit, ti e sigur që din që Arkani ka qenë kriminali numër 1 në Kosovë për krimi lufte dhe gjenocid. Do të thoni, ju keni doni mundesh me djalin e Arkanit. Du mundesh se du t'a mës, du t'a shnjërzej në mes të ringut, ku du t'njëtë, ndash në Serbi, ndash Shqipni, ndash në Amerikë, në Angli, ku t'do e ajë, në Gjermani, ku t'do e ajë, du ata t'i tregoj t'a manë, ata mund t'na kënë vra me arme, me zhona, po në du t'a vrasë në ngrushta, du t'a vrasë qëtë që në fort në ngrushta, si kur t'ja kujtoj edhe babës vetë, të gjithë si sot furt jemi në shqiptarët edhe si është morat në ngrësht, si është me të mytë në ngrësht, si në arë të mytë gjithë. Pse keni dash bashkë djallit të Arkonit dhe mi bo ftesë për boksim? Pse? A s'ka posë sportist tjerë Serbi, apo ato keni target kështu personal? E kam më thonë si personal, veshë e di se që ka bo poplit Kosovar, poplit kam shumë përgjizibile më kërshqithët dhe trupi, edhe dua që të në... Ta hiko dhe... Hiqe lirisht. Hiko. Do të pëmë ftesa ka shku dhe këtu, Roberto është ma shumë si boks. Këtu është ma shumë si sport. Këtu është mundesh në një platformë personale. Personale, ashtu edhe... Ashtë ondra jemi, mësë të thonë, ashtë ondra ma modhe jemi që duhet ndeshëm dhe duhet ta sakatoj t'ja ndalej edhe boksin. Duhet t'ja ndalej edhe boksin që mësë ketë shansë më nesh ma, jo me shqiptarë, po asë me asë i ratës tjetër. Roberto, që ka ndodhë nëse më poshtesh nga djali Arkanit? Jam i sigur të 100% që s'ka shansë. Në ndodhë? Nuk ndodhë kërë. Unë të garantoj 100% që nuk ndodhë. Sepse i di aftësitë e vetë, i di aftësitë e mija. E ti, dhe të ti. Unë edhe të atina ja di normal, por kam shumë... Nuk ka shansë. Dhe jam shumë i përgaditë, unë vëstër vita. Unë ma shumë rrim palestër si në shpi. Edhe nuk janë i grushtë atë. Edhe gjujnë e sa të dojë nuk janë i grushtë atë. Qëka do të ndodhë? Qëka me ndonë që mund me ndonë në atë moment kur ti e ki djallin e një kriminali serb që ka vra dhe
ka masakru fëmi, gra, pleç në Kosovë. Qëfar emocioni mund është me pas për balë djallit e një kriminelit që ka vra mira shqiptarë në Kosovë? Me thënë drejtë, në kam emocioni, tash për më përqitë për më bëhat trupi me puqë, shka? Po, se di, besoj që edhe në përshim dhe ta shkyja. A përthu ka mundësi me ndodhë dhe me në matje edhe në përshim? Edhe në përshim, nuk, si shame mujtë, si me e panë si. Të të anësë, se nuk do prishtë e më hi në ringë. Se në ringë do ishte edhe për atë fatale. Si, do me thonë, me qësh përshone, me nëzis përpret me pas për balë djallin e Arkonit në ringë. Ne po apresim rrët 2-3 muje dhe Allah nuk puna këthen. Përgjigje, për shpresuim që shumë shpejt do bëhet ajo ndeshje. Në qovë se vendoset me unë ndeshë në Beograd, a i gatë që me shku në Beograd, mund me pas pasoja, sepse njerës... Do kitë, po do marrim edhe përkrahin shqiptarë normal, po edhe përkrahin Gjermana. Edhe Gjermana. Nuk ka le rëzik në qovë se ju ndeshë në Beograd? Nga kemi edhe përkrahin nga shteti Gjermanë shumë, edhe shteti Gjermanë normal që nga përkrahin shumë, normal duhet edhe polici Gjermanë, më nga rujtë normal. A e banë për fitime, a e banë për qeshtje komtare edhe qeshtje personale me sërbë që e ki? Konkretisht me medialin e Arkonit. Më thonë drejten për fitime. Më këtë thonë që e i gasëm edhe pa lek mundesh, edhe pas një fitime edhe pas një. Unë bjeshëm edhe pa lek fare, unë mune me i dhonë lek atina për mundesh a i me mu, veç ta digeneroj me zmenë, si po flasëm falë për shprejen, si po jam me emocion, por duhet ndeshëm me ta duhet duhet që aja ndeshjet bëhet 100% edhe duhet tja të vërtetaj gjithë shqiptarve edhe sërbisë edhe gjithë sërbëve me e po si që aja i boni bukësirë i shqiptarë sërbë, idealit Arkane. Për zotit do bëhet shumë shpejt e ndeshjet. Je bëdishëm për kajtë këto që për fletë dhe... Unë në gjithë këndështarës ndeshjet, unë e kom menjen veçtaj. Veçtaj? Veçtaj e kom menjen edhe... Po në këtë rast të ky po thotë se ki pak më të theksuar dhe ki më shumë personale dhe personale vërtet. Do të thonë e urren këtë rast. E urren, normal e urren me tan shtëpiët. Normal. Vila më has dikon në qytet në varë se çfarë mundemi të bëjmë. Do të thonë nëse ti shihesh me tan rrugë ose në qytet mundet me ndonjë ndeshje ku do të takoni me ta. 100%. A mundesh më penalizuar nga boksi profesional nëse ti ndeshesh në rrugë ose diku tjetër ose se më intereson shumë. Karriera nuk më intereson në këtë rast. Më intereson karriera, më po në këtë rast nuk se më intereson, më thon drejtë. E ki shumë personale, po shumë vërejt që... Shumë personale dhe dashë zotit do bëhat shumë shpejt. Unë veç pres, unë jam gati. 12 nasë, 12 ditë, kur doja e. Në qofë se ka, thashe dhe njerët, kërkes që mund ndesh në Beograd ose në event 3, në qofë Gjermania, qofë Amerika, Anglia... Për mund ishte ma mirë në Beograd, ta digeneroj aty me Sërbis. Në shpinë e vetë. Me Sërbis dhe doja. Unë ndeshëm në gjithdo vend si doja e. I gasë me shku edhe në Beograd mund ndesh. Pse jo, po, normal. Normal që du ta siguroja vjetën shumë, po... Do me erja sigurim. Po sigurisht buksi profesional ka dhe mosa që e mërë dhe e dhe dhe. Unë vje buksaj edhe prej shtetit Gjerman. Po. Jam, si me thani, diplomum prej shtetit. Po, je bukser që bukson në Gjermani. Në Gjermani, që që ata ka e në përgjësi. A kështë hynë në ringë, qështë hynë në ringë Gjermani, për shumë edhe në Beograd, gjësë ndonë të eshja me hi me flamurin, ku që zi dhe matë muzikat që... Normal. Po, unë kam shqipojnë në këto, edhe mos me hi hiqë me flamurin shive të vetë. E ki flamurin lëkurë? Flamurin normal. Po, dhe të këtë edhe, kështë me pasë edhe shqiptarë, shumë e mija shqiptarë, bë mu banja një. Që kështë me lek, a i në të gasë me siguru ju, edhe si kompani, edhe si skuadrë, edhe si ti si bokser profesionist? Po, 100%, ne kena marrë mosa gjithë. I keni marrë mosa? Veç rëndësi ka e që ta pranoj ndeshjen edhe të vinet ndeshjet të mene. A ka mundësi me që anë i friksum dhe mos me pranu për shumë, ose me pas në kërkes që më kërkesuat? Si ashtë i friksum, ashtë 100% që anë i friksum, por... Ta shufim se... Unë kam shpresë në vjetë se edhe mundet mu baje ndeshë. Mundet mu baje ndeshë, ka se mjale, ka gjendë që në bëjën të bërë me t'i punë. Nuk i umi shpresat, jam njëri që nuk e umi shpresën. Nuk i umi shpresat. Shpresat dhe se funet, thëjmë na. Roberto, qëfar ondra shkinë buksin profesionist? Po presim tash na meqin me djallin Arkonit, shpresojmë që të ndohë sa ma shpresët dhe... Si që po thua dhe ti ta qaj në mes. Qëfar ondra shkinë?
përveç kësaj që ta kesh në ring për ball djalin e kriminalit Serb Arkan. Çfarë ëndër është këtjela? Ku a pika jote që thu këto është okay? Ëndër kam herë derisa ta si ta kem një fitore me për ball aty serbit. Edhe atë kam vazhdu me ëndrrt me mundesh me fitu titulla sa më të rëndësishme. Mm-hmm. Nuk du me thonë si shumë, mm-hmm. nështëta shumë buksira ti, jo Dubai, kjo Dubai, mm-hmm. atë dhe s'kanë bëha si sen, por unë do japë forcën, do japë shpirtin, si që kam dhonë gjithmonë për me arritë sa më nalë. Vetë Zoti sipër e dinë si sa kam me arritë. Unë nuk e di me në kryetë temë, se unë nuk mune me kanë nesër fare, që unë du me dhonë shpirtin për dhej sa tjetoj, me arritë sa më nalë. Roberto, a është e fështirë me kërë rëkëtim në boksin profesional? Ashtë, duhet me pasë. Të kone e të vështirësit tua që i ke pasë, këtë disa ke ardhë në këtë pikë? Vunë shumë, nërmaj, që disa gjenë sponsora, të kesh menager, të kesh trenira, si kajnë për vojt malë. A të kanë dohë, ma he me shku në stërvitje me barkin zbrazët, unë, të dojmë në shqiptarët. Oh, fa. Dhe ka e si kemi pa njësë të rëzërvitit të aman të përgadit për ndeshje, unë e vlajem se s'kishtë nësë makina atëra, s'kishtë në mundësina me bre makinë, bila së patenta s'kishtë në fara, shqiptare jo. Edhe ikshë në mesh në trenin me vlajnë teme, ikshë në 2 orë largë, ikshë në edhe bosh në 1 gjysore më shku të stërvitja në kanë, edhe në shë, edhe kërë këthesh nga prapë për të njajtë në gjanë, veç me shku mund së tërvid. Se ishte, atje ishte një ekip e profesionist në boksën. Mm-hmm. Profesionist edhe këto, kun ishte në nga në fillim, nuk ishte. Edhe nga kishte në menjë gjithë muën, si kërkush se besuete, si kena me arritë në mu bënë e boksire profesionist, por unë e vajem e kishte në ondrën gjithë muën, si nga do bënë e boksire profesionist, nga si nga për boksa matër. E kjartë. Edhe, pra ne kena bon rrëth 2-3 vjetë, dhe sa njësëm edhe nga të e kapë vjetën, dhe sa njësëm me nga gjira, nga njoftën, në erdhen sponsora, të bon ndeshë. A e thynë e herë emocionalisht, që këtonë që nga fështirë kjo rrugë dhe për ndërprejë dhe po këthena në lejë, ka pas, të shpia babëse dhe po vazhdoj prapë në fshatin të emë. Si do këthejmë Shqipëri me tonë drejten, pa bojnë leta që se kam menu në herë, se po ta thamë bashkë drejtës, nuk kam menu në herë, se kam e kisha menin me vëdhët me bojnë leta si zbanë. Si zbanë, po e kam menu në i gjonë se ja po e lansës, në po sërvitin veç për vetën, se nuk është e pa mundur mu bojnë profesionet. Se e lesha 2 ditë, e vazhdojësha prapë, së mund isha me në i gjallë pa bëgës. Edhe në fillimit e mrapa e nisëm edhe nuk e lam asë dhe një herë ma. Gjde dit e lam me punë e me krejt qa ishte veç tërvitje. Qfa punë e ke po për me arritë dhe këtu? A ke punë naj punë kështu? Punë tua që ke punë në Gjemani që të kujtohen? E më stresë në Shqipëri ke ujtë dhe baktin, ma ndi ke punë në ndërtim në Gjemani. Ke punë sigurim në për lokale? Kam punë sigurim në për disa lokale, kam punë në ndërtim. Sakrificë e madhe. Sakrificë shumë e madhe. Edhe le punë më ndi. I le krejtë, edhe këtu i le. Le është edhe punë, normal. Ska të thamë familja? Familja thoshen a... Që në lekë, o vlasë? Thoshen a Robert... Ku janë lekët? Jo, familja janë, vile mama janë, a kanë gjithmonë. Kura, jo njëri ka besu gjithmonë ne, edhe gjithmonë thote lanat e mi, ju do arrit një ditë, thote. Ju keni linë kampiona. Edhe aje ka besu gjithmonë ne. Por, si që dita ti nërma që ata kanë prit për shemë minimu dhe na, se unë kur kam ardhë në Gjermani, unë me lekë bërgjë kam ardhë, kam ikë në Gjermani. Kuj morë lekë? Lekë të ja kam pa marrë kur kam pa marrë për herët, por, ja kam marrë gjyshës të eme. Gjyshës të eme? Gjyshë e eme më ka përkra shumë, gjithë morë. A jeton gjyshëja? Po, jeton. Po, si e gjatë. A ja ke këthuj lekët? Si ja ke marrë? Ja kam këthuj, bile... Sa kam shku me në 3 javë, që e kam këthuj lek. Me në 3 javë. Ta shë, ku ishte vaj ndimon gjithë dhe mujtë gjyshë. Po, e kam këthuj lek direkt, se e pa ta marrë. Ja pa ta marrë rrëth 1.400 euro. Kuj pa gjyshë e këto? Që të ka përru gjyshë a marrë e të Roberto? Gjyshë e me e rulli. Kështu që
Gjyshe e me thonë drejtën, aja me lekte gjyshe. Si nono sitore që i kursejnë. Bravo, si kursejnë, gjyshe. Vjen në diku është i lipi. Po, a ideja të tjera, e po administrimi. Edhe mi ka dhanë mu, edhe unë ja kam këthy më në tre javësh ja kam këthy lekë. Edhe kjo historia është e vërtetë. Familja është krenor me ju edhe këtë shqiptarët. Janë krenor, normal, gjithë bogat janë gjithë shqiptarët, përderi sa na përkrojnë gjithë shqiptarët, edhe familja jonë, fisi jonë, normal, do t'jenë krenor, besa jonë. Janë këtë shqiptarët, jo, besa fisi jonë. Normal, do t'jenë krenor, fisi jonë. Tash ju nuk jene vetëm të fisi, dinë këtë shqiptarëve, sepse ju kur boksoni, boksoni për këtë kohë me shqiptarë. Pire edhe kur e bërë në Prishtinë, gjithë shqiptarët si po duke Prishtinë, si po duke Prishtinë. Po marrë edhe me mija mesazhe, ku je, dune me taku. Po dojnë dhe më thonë shqiptarët e Kosovës. Shqiptarët e Kosovës edhe aty ku ndeshëm, normal që në Gjermani ka ma shumë shqiptarët Kosovë, si sa shqiptarët Shqipërisë. Këtë drejtë. Me thonë drejtën, ma shumë si gjysa janë shqiptarët Kosovë, në gjithë ndeshë. Ma shumë si gjysa e praneshme me aty. Ma shumë, ma shumë. 70% janë Kosovës, 30% janë e Shqipërisë. Do më thonë Kosovarët, shqiptarët e Kosovës po të përkrojnë, po suportojnë edhe... Po, në suportojnë, nuk ju interesën fara, jam unë i Shqipërisë... Po ti i shqiptarë, s'ka lidhje a i e mu i Kosovës i Shqipërisë. Bravo, nuk ju interesën fara, jam unë i Shqipërisë, a i Kosovës, a i ku jam, unë të tjeshtë atëm përkrojnë... Si shqiptarë. Po, po, si shqiptarë, si shqiptarë. Roberto, kujtja dedikon fitore tua? Normal, gjithë shqiptarëve ku ndodhen anë e mbanë botës, edhe familjes teme, gjithë njerëzve që përkrahin. I kam që më përkrahin. Bravo. Edhe të më mrapa edhe vetës teme, normal, normalisht. Që një më krenar. Normalisht. Edhe on. Mirë, a ma shumë gëzohë është kur fiton vetë, a vlau kur fiton? Se më thetë që... Për zotë me thonë drejtën i jerë du, si gjithë mund ishë të vajem të jatë u që i pari. Vlau është ma i vogër, që përti apë i ma i mamë mush? Ja, pak ma i vogër si onë. Edhe unë gjithë mund i jerë presë, i jerë fitojnë vlajem, kush fitojnë vlajem, thamë fitova. Fitova dhe unë. Fitova dhe unë si, pak të nëjë e mazbarë dhe ftyrën tash, një zbarë shë dhe unë, dërë zotë, edhe, kur fitoj nëjë, atëra jam unë maj lirëshëm, jam, maj lirëshëm, maj sigurët, maj lufton ma lirëshëm. Po, bravo, edhe, kur e ka dërë zotë, dhe tash kena fitu të dy për një herë i të bashkë. Roberto, a ke mendo në herë me bo nëjë meqë në Kosovës në Shqipëri? Me thonë drejtën, po jam i hapu në shumë shpejt, në qofë se dikur si ka me e po edhe këtë video, edhe se organizojnë edhe këtu në Shqipëri, në Kosovë, meqe në boksin profesionist, jam i hapu në gjithë mojnë mundesh, si në Kosovë, si në Shqipëri. Dhe me thonë, veni ty nuk të pengon, apo ose organizimet e... Ti është me më të regu 2-3 mujë para si t'jem 100% i përgaditën. Unë jam i përgaditën, po si t'jem... Si kur njështë ishëm vend tanë, një kemë përgjësi matë madhë, dhe t'jesh ma... Sigurisht është, mobilizimi është ma e madhë. Dhe t'jesh 100%, jo 99, po dhe t'jesh 100% i stërvita. Shumë bukur, Roberto, të regona kështu, përveç boksit, në cilin sport kështë mujtë më morën, që ose nuk ishe me qenë bokser? Me thonë drejto në Shqipëri, unë jam marrë me munje. Me munje? Me munje jam marrë, edhe me patanis mirë, edhe bile më thoshin edhe trajnirat, Vazhdoje, shumë i fort, po vazhdojnë mirë, për e gjitha një farë kohë, e gjitha vetën atë në sportin e munjes, po mëra pa e kuptuva se nuk ashtë 100% për mu. Nuk jetë e boksi. Nuk shkosha 100% me zajmër të mallën, mikë mu së vitë. Sikur ku shkojnë në boks të shkojnë. Ajtë nuk përshkojnë. Okej, sa keni të ronë goditjen, Roberto? A ke testu në herë? Arzo, tash, i kena gjujt në ka herë këtë, kam thyrë rekordin të në herë, sa është në sajkojnë rekordet të të, por nuk i kam po 100% si sa kam goditin e grushtit, po gëgja të rane kam. Si motet kjo? A motet vetëm kërë zënë, kërë nështarën, apo ka në e farë motë si që... Jo, janë dë dheja pra të... A i buksin shesh që është... Janë dë, ato gjithë mori i kam... Dhe më thonë aja është për tejë. E shumë e kolajt. Aja është nuk është e shumë, unë gjujë edhe ma shumë. Gjujë edhe ma shumë? Po janë dhe gjanës ti mund është me motë edhe 100% sa gjush, 500 kg, 300 kg, 600 kg grushtën. Dhe më thonë dhe natë si forës shkonë, 300-500... 500 dëna i bjenë në Kosovë dhe thosë cement. Asë sa i bjenë, që shi bjenë, jo. Shkojnë, ama... Shumë është, Roberto, a ditë... Aje mund tjetë edhe fatale, vëdhe ke pru se e goditje.
Po ashtu edhe se me kanë për shembull me kanë pa dureza ose na ina me dureza, ina me fashë dure. Edhe nuk është as goditja sa më si me kanë ngrysh thotë kështu. Është 100% i vdekur në Bamira. Bamira diku i normal, është Roberto, atë ka ndonë ahe me dalë jashtë kontrolit sportiv, për shambull jenë nesit lirë, jenë qytet, jenë shopping, jenë me a po është nervoz në jetën e përdishme? A ka mundësi që ta shfaqesh atë boksierin e ringut në rrugë? A po ki kontrolë së në modë, sa që nuk në jo, vjendit e ajo? Ka pas të rrasë, si gjithë njëri, ka pas të rrasë, normal si në Gjermani ka arabe, ka gjithdoj rrasë, si të provokojnë, normal që kena pas raje. E të vëhon një provoku? Por një njëri, dy njëri s'kam pas kur gjithë mërë, kam pas raje me jam kanë me kushrinja, me gjanë, kam pas me 6-7 vetë. Po si nga shqiptarë, me i më halë të vërë? Jo, ato ishin 6-7 vetë, bo është përshemë, mëllë na ishna një 2 vetë. Një 2 vetë? Ako ta, unë isha me një tjetër, me një kushrinjë që ajë si ishte buksirë fare. Më thonë drejtën, sikur në film të Vandomi, bile e moj menë, ishte një qytet i Gjermanis, herë në quët, aty ishte një kafe, e kishin ndërshqiptarë, nga firë e kishin ato. Edhe, si përfunim, po rafe me do arabë aty, veç kishe po, si flitorushin njerëzit. Aty e po... U futën këto, edhe pse, a ki ndalume me... Ishte ndalume, po... Ishte, ka kjo në rrëthë... 5 vjetë ka këtë gjë. A, këtë ishë në buksën amatër, dhe më thonë? Ishë në buksën amatër. Si më thonë, drejtë në qështë tarë si jam në buksën profesionista, loj nuk jam rame, nuk kam bonë. A, jashtë ringut nuk ke posë? Po, se rruj vjetën, tash e kam marrë vjetën masë rrëz e kujdesej vjetën, nuk shkej mone për diskoteka, ne për muzika, se aty e ke nga të resën. Aty e ke nga të resën. Tash unë normal, që tarë unë njëri familjarë në rrinë, shpi, dalë me vlejzët e mi, dalë qëtërvitje, edhe nuk dalë mone për në i restorant, në gjona shkoj, aty ku shkoj njëzit e publikës janë të manë njërës. Jo aty ku është të rinije, kështu, se pa zhurë ma gjona. A ka ndonë hem me refuzu në i boksjerë? Me refuzu, të ka kërku meq dhe e ke refuzu? Ose me të refuzu ty? Jo, me refuzu mu e vajtem, se për të kalëzëve i gjanë. Njeve në refuzuin shumë, bile kena dhe shtirë me gjenë këndështarë. A, shtirë sepse? Shumë. Lypim këndështarë, lypim shumë, dhe shumë thujnë, jo ka në goditin e ranë, jo shqife se heldi këndështarën për një mujt ka orë. Edhe normal që gjithë buksirë, si ashtë i sukseshëm, ashtë i purë, vujtë për gjenë këndështarë. Sipse, për shemë, ti ke 4-5 buksira në peshen tonë, ose 100 buksira, edhe ti përshemull i shef të tonë, edhe shef cilja ma i furt, cilja pak ma i furt, edhe mund ish me zgjil si cilin buksën. Nuk ashtë të thonë ti du me buksu me Robertin, mund ish me buksu me buksirin tjetër. Me X-in. Edhe pra ndaj, aje përshemull që se e shef se ti i e nuk fitën, aje me e ka shtirë me fitu me ty, nuk ndeshet fara. Nuk ndeshet. Ose vjen mund ka nëllë si përshemull, dyja o para, e bishin raportën, jam i smun, jam kështon, nuk mune mu ndeshër. Pëse besoj e shakur që ishin smun. Mi, për kur sfidohesh për titull, do më thonë në që ose ti kampion... Ja, për titull, në që ose kur të tjetë për titull. Kur vina e neshe për titull, ma, kështon, atëra, aje ndeshe do bëhat, adhe në që ose shtynet... Ose të rëzdojt titull. Adhe bëhat, pra, ose të rëzdojt titull, normal. Roberto? Ato janë detyruar, brava. Meqin e fundit ke pas para... Gati një dy jau, kështë kushtë i mesin e tonë, dy jau. Kur e kënë deshën e radhës, tash dhe kush do tjetë aji që është përbol të e? Unë tash me thonë edhe drejten... Tash jemi të prit njerë një përgjigje për një pjollet dhe Arkonit që... Unë thonë edhe drejten, unë edhe pse kam marrë në pushime në Shqipëri, unë jam të servit për ditë. Për ditë për servit? Për ditë. Në palesën apo këtë dorë të ashti në veri Shqipërisë në malë në burë mejtë? Unë përdalin e për parcela, si thëjmë na, në për toka, në për malë, në për kota. Stërvitje bio. Që në jetë edhe në malë, e kam shpinë e si në një zonë në kota. Stërvitje bio, kështu. Brava. Edhe për stërvitën, për zotën, vilem tha dhe baba, asat, që i të bëma virë dhe vëra gjashtë, që i të stërvitje. Atranove. Nuk ka shumë e medicina, për shemë, si me pikë, kështu pje energjike, alkohol, dohanë, kështu pikur. Kini regull. Se shpunë, ajo është regull, po unë edhe vetë që kam pikur, asë nuk dojë pikur të gjana. Qa kemi thonë shqiptarëve që dojnë më morë me boks dhe që e kanë fatin tanë? S'kam pas mundësi, i kanë rrujt baktit dhe kanë shku lartë në boksin profesional. Kjo është...
këtë pyetje kisha dhënë men edhe kishte më vonë. Që këtë pyetje ma bojnë shumë shqiptar, por ndoshta edhe s'kam mundësi më kthy gjithë përgjigjen sepse vinë me mia mesazhe. Edhe ka shumë një çuna tri për shansin ka 15 vjeça, 13 vjeça, 20 vjeça që thonë ora bër si mundem me arrit edhe unë si ti e vllai jot. Ato mundën me arrit me mundu me ikë dikon jashtetit, se në Shqipëri as në Kosovë nuk mundesh me arrit gjë. Po thua është problem ja, për i Kosovës e për Shqipëri. Nuk mundesh me arrit. Pse, a mungoj menagjerat, a mungoj sponsorët, a mungoj trajnerat, ka mungoj këtu. Pas të e ke sponsorin, për nuk duhet gjon sponsorin që se ti nuk e ke stërvitjen e duhur. Po. Si për shembull një trajner si jetën e këtu, nuk është ai 100% i se ka besajonat vlerë trajnerit sikur në Gjermani. Se për shembull në Gjermani ai trajneri këtu, këtu është trajner edhe atje trajneri merret me punë pa punë të mbarë. Por si këtu për shembull trajneri këtu na çet kolum po nuk ka karrierë, do të shkojnë thallë se trajneri për shembull si është vështirë për jetë. Bravo, trajneri këtu për shembull punon 8 nanë orë ndërtim, do të punu. Tu marru, do të familja. Edhe vjen për shembull normal, është gjë normale ajo, do të më pasoj vjen palestra i lulë më shumë sikur. Bravo, ai vjen aty në palestra të flet gjumë, normal që ka me menu nesër se atë ikën punë 6 mëngjesit. Kurse aty në Gjermani, për shembull, trajnerët nuk bojnë gjatë tjetër se paguhen nga federata. Nga ekipa juën, për shembull, nga normal, nga federata, edhe ato një atë punë bojnë. Mirë, çka do të bëjë një atë të bëjë mund me këtë sport? Çka do të bëjë? Do të bëjë një punë në Gjermani, në Europë, në shkollë një shtet si është në Europë, në përbuat si është si unë të thamë kisha me thonë Gjermani, Angli, Amerikë, për shembull, se Roberto po në Kosovë na patëm rastin më të mirë, për shembull, Benita Kelmendi që shkoi edhe në ukthy me medalje të arta, tash ka është pensionuesi si judiste dhe i urojmë shëndet dhe jetë gjatë kampionës shqiptare të botës me trajnerin e saj Toni Kuka, domthon ka trajner të nas supervizionist, lejtar ose sportist supervizionist që edhe nga këtu ka ndalë. Po boksi ndoshta është pjesë tjetër. E se më herën e parë big respect për ta. Pa tjetër. Bravo qoftë, edhe besoj se çdo shqiptar është kënaqur do normal që është femna e parë që ka arrit ka shumë troje shqiptare. Edhe besoj që gjithë femnat do të kemi legjendare, kemi sportistë legjendare më lindën, sigurisht se po. Përta, kështu që sigurisht se po. Big respect e meriton respektin e çdo shqiptare. Por ajo është për shkak 1 milion. Ja ka kushtuar jetën atij sportit, edhe ka arrit bravo qoftë. Po, në boksin është prap ndryshe. Ndryshe. Është, si me thonë, ma hardë, ma i fortë. Është shumë, boksin është i fortë. Ma specifik, do shtë. Ma specifik, dënë teknik, dënë shpejtësi, dënë shumë stërvite. Dhe të kje shumë trajnera, jo veç i trajnera, ose dy trajnera, dhe tjesh. Okej, Roberto, unë du me të falendru që të fillimisht, mas 5 viteve je kësy në Shqipëri dhe në Kosovë, edhe me të falendru për krejt ato goditjet që po i bën dhe po na bën krenar. Me të falendru që sonë të jenë Prishtinë, në Kosovën, në shpinë tonë, të uroj shumë fat ty vlaut në boksin profesionist. Shumë falim dhe. Shpresoj që kena me vazhdu më një supportu dhe keni me vazhdu më nga bo krenar. 5 vjetë nuk i ka në Kosovë asë Qipëri, a kime në event ka specifik me vizitu, a ki qef që sto hyrë me të qumë në event ku këtë tiku do me shku me pak në Kosovë ose në Shqipëri. Në Shqipëri s'kemi nevoj, po në Kosovë bili s'paku me të orientu pak. A e ndim Kosovën? A e një si? Në thëmë drejtë një rapor që kam barë në Kosovë, që kam miki vogër. Një rapor në Kosovë? Një rapor që kam barë në Kosovë. Unë e qysh tash 10 vjetë që kam miki në Gjermani, unë e dyta herë që kam barë në Shqipëri. Edhe herën e parë, kur po ta ardhë, kur po ata ardhë në Shqipëri, po ata një fatkeqësi shumë madhe si në Vdiq Agja. Në Muslime? Faleminderit. Edhe atëra nuk delshna. Nuk delshna, rrishna normal në shtëpi, kështu se nuk kam dalë fare. Edhe mbrapa kam ardhur pas disa vite kur i tash për herë. Edhe hera parë në Kosovë, si po duket Kosova si hera parë? Shumë mirë, më ka shku mallën bile Gjermanisë. Kur hina në Kosovë, më duket se i kanë dërt mund aty. Edhe ftoft pak edhe. Po ftoft dhe borë kështu. Edhe borë. Roberto, unë falenderoj shumë. Shumë faleminderit, unë falenderoj ty.
Shpresoj që gjithë stafin kemi më bo prap në fiturat e juja po, të radhës. Dash zote, shumë shpejt do vinë tre vllezët. Na zan këtu. A ju zan besoj, ju zan po. Publik i dashur, ishim me Roberto Baka, i cili na ka ardhur nga Gjermania për herë të parë në Kosovë, drejt në Kosovë Show. Falenderoj shumë që ishe me neve. Shpresojmë që atë serbin kur ta kesh në ring mos me pas mundësi ai me dal për ringut. Po nëse të vdes në ring ai. A pendohesh? Që si vdek, për mua lef vdes e nejmë me gjithë qatë kjetë, se më interesën farë, nuk pendohem. Nuk pendohesh farë? Ja. S'kam se të pendohem, unë du t'ha mbës, sa ma para. Do më thonë, kjo është një kasnim i drejt për drejt, kur thonë du t'ha mbës? Po, alë isha Allah të du t'ha përkthejnë, Allah. Du t'ha bëjnë me... Besoj që Shqip ai duhet me... Duhet me kuptu. Si kuptojnë të edhe Shqip kuptojnë. Sigurisht që po. Roberto, falemdeje shumë të rej, shumë fat dhe sukses. Publik i dashur, kaske person dhe marketing dhe shimin e mbyllit të kësaj jave. Roberto, që dura mos besosh të në Kosovë. Sukses. Shëndet. Po të vres moj goc, te kalaja, moj lule, moj lajle. Se në ty moj goc ka zon, belaja, moj lule, moj lajle. Se në ty moj goc ka zon, belaja, moj lule, moj lajle. Moj goc, te qërshia, moj lule, moj lajle. Se në ty moj goc ka zon, dashnia, moj lule, moj lajle. Se në ty moj goc ka zon, dashnia, moj lule, moj lajle. Dha te du fustan, ta blema sa për bajram. Dha te du fustan, ta blema sa për bajram. Baluk baluke, baluk ta pake. E marrim nusen, e qëm shiake. Baluk baluke moj, baluk ta pake. E marrim nusen, e qëm shiake. Ta vlema sa me kurdele, date du kapele. Ta vlema sa me kurdele, baluk baluke, baluk tabake. E marim nuse, e shën shiake. Baluk baluke moj, baluk tabake. E marim nuse, e shën shiake.